Gomari për tacë. Një herë e një kohë, jetonte në një fshat të vogël një tregtar. Ai shiste artikuj të ndryshëm në treg për të jetuar. Tregtari kishte një gomar, të cilin e përdorte për të transportuar mallrat që shiste në treg. Tregtari kujdesej shumë për gomarin e tij. Ai e dinte se gomari ishte i rëndësishëm për biznesin e tij. Gomari mbahej pastër dhe shëndetshëm. Ati i jepej ushqim i mirë për të ngrënë. Gomari ishte i ri dhe i fortë. Ai mund të mbante shumë thas në shpinën e tij dhe t'i çonte ato në treg. Por ai ishte shumë dembel. Gomarit nuk i pëlqente të punonte fare. Ai donte të rrinte ulur, të hante dhe të flinte. Përsëri në treg. Zotria duhet marrë disa ditë pushim. Sa i dua pushimet. Do shta i nuk ka nevoj për pushim. Por unë po. Por gomari nuk e kuptonte se tregtari nuk mund të bënte as një ditë pushim. Nëse tregtari nuk do të shkonte në treg, atëherë ai nuk do të fitonte para. Dhe pastaj nuk do të kishte ushqim as për të, as për gomarin. Në varësi të kërkesës së tregut, çdo ditë tregtari shiste gjëra të ndryshme. Ushqime, grur, perime, erza, madje edhe fruta. Gomari ishte e vetmja kafsh që dilte nga fshati. Çdo ditë ata duhet të kalonin një lum për të arritur në treg. Tregtari bënte kujdes të veçantë ndaj gomarit gjatë kalimit të lumit. Një ditë, një mik i tha tregtarit se ka një kërkesë të madhe për kripë në treg. Ha, faleminderit që më tregove, miku im. Duhet të filloj sa më parë të shes kripë. Me njëherë, tregtari bëri gati për të shitur 12 thas kripë. Ai mori 6 thas dhe filloj t'i ngarkonte në kurizin e gomarit. Ai pastaj e kuptoj se thasët po e rëndonin. Se gomari nuk mund të ecte. O, e gjora kafsh, të pas kam garkuar tepër. Ja, po ta hesh një thes. A mirë kështu. Duke mos dashur të lëndon të gomarin, tregtari i hoqi një thes nga kurizi. Me gjitha të, edhe atëhere gomari nuk ishte gati për të ecur. Tregtari kujdesej për gomarin e ti, por gjithashtu ai e dinte se ishte dembel. Ai mori një shkop dhe e goditi atë. Jepi tani, mos u bëj për tac. Mjaft pushove. Duhet të shkojmë në treg. Atë ditë, tregtari shiti të gjithë thasët me krip në treg. Oh, miku im kishte të drejtë. Me që po shoh kërkesa për krip, po rritet shumë. Tregtari më pas filloi të shes krip çdo ditë. A i mbushte thasët me krip dhe më pas ja ngarkonte ato gomarit. Gomari duhet të çonte nga njëherë 5 dhe nga njëherë 6 thas për në treg. Megjithse nuk ishte i lumtur, gomari çliroi gjithmonë gjatë kthimit në shtëpi. Meqense tregtari i shiste të gjithë thasët me krip, ai nuk ishte më ç'të ngarkonte. Kaluan disa ditë, kur një ditë, tregtari ngarkoi 6 thas me krip dhe u nis për në treg. Ndërsa arritën tek lumi, tregtari vuri re se niveli i ujit ishte rritur pak. Le të ecim më ngadalë sot. Kam ndërmend të rrezikoj ngarkesën edhe të më bjerë në ujë. Ndërsa kaluan gjysmën e lumit, pa pritmas gomari rrëshkiti mbi një bukë të madh dhe u rrëzua me zhurmë. Oh, jo, mos! Tregtari arriti ta ngrejë disi gomarin dhe ndihmoi të kaloj lumin. Gomari ishte i friksuar dhe i tronditur, por pastaj ndiu diçka. Ma shiko, thasët që nga ende në shpinë, atëherë si mund të ndihem ka që lenë? Ha, o këllon, pas ka fuqi magjike, pashiko, pashiko!
Për të thënë të vërtetën, ky lum si gjithë të tjerët nuk ishte asnjë fuqi magjike, por kur u rrëzua, uji filloi të shkrinte kripën që ishte në thas. Kjo ishte arsyeja pse Gomari nuk e ndjente më ngarkesën në shpinë. Tashmë nuk ishte ngelur fare krip në thas. Oh, përpjekjet e mia u shtukën. Çfarë të shes tani? Faleminderit Zot që Gomari nuk është lënduar të paktën. Pas kësaj nuk kemi më arsye për të shkuar në treg. Duhet të kthehemi në shtëpi. Çfarë? Nuk ka ngarkesë në kurrizin tim dhe nuk ka bon? Kjo është me të vërtet magjike. Pa shiko. Pas udhëtimit të tij të shkurtër, Gomari e kishte tërë ditën për vete. Ai hëngri dhe fjeti gjithë ditën dhe ndihej shumë i lumtur. Ditën tjetër, tregtari përsëri ngarkoi 6 thas krip në shtëpinë të Gomarit dhe u nis për në treg. Oh, dje ishte kaq bukur. Sot përsëri duhet të punoj. Prit, mund t'i shmangë punës. Unë mund t'a hedh ngarkesën në shtëpinë edhe të kthehem në shtëpi. Ashtu si djanë. Uj, ka fuqi magjike. Unë jam i sigurt se do të më ndihmoj përsëri. Duke mos ditur qëllimet e Gomarit, tregtari ndiqte përsëri të njëjtën rrugë. Kur arritën tek lumi, Gomari eci një hap përpara. Dhe para se tregtari ta ndalonte, ai u rrëzua në të njëjtin vend që kishte rënë më parë. Oh, çfarë bëre kështu, budallak? Grihu! Por ishte tepër vonë. Kripa në shpinën e Gomarit ishte tretur përsëri në ujë. Nuk ishte më ngarkesë. Gomari tani ishte i lumtur. Ja, Kuba, nuk ka ngarkesë, nuk ka punë. O, si mdovi prap, prit një minut. O, zval Gomari u rëzua me qëllim në lumë. O, çfarë kafshë dembele. Sa shumë kujtesa për të dhe jasi më shpërblen mua. Në regull shkojmë në shpi. E di se çfarë duhet të bëj tani. Gomari mendonte se kishte gjetur një mënyrë të përkryer për t'ju shmangur punës. Por tregtari kishte një plan tjetër. Të nesërmen, tregtari ngarkoi 8 thas në shpinën e Gomarit. Por Gomari nuk u ankua. Ah, 8 thas? Por pse nuk mund ta ndjej ngarkesën? Ah! E çfarë rëndësie ka? Le të vendos thas sa të doj ai në shpinën time. Gjithsesi, unë nuk kam për të shkuar në treg. Do e shihni. Tregtari në heshtje u thoqi Gomarin drejt lumit. Ah, ja, këtu është magjia ime. Ndërsa kalonte lumin, Gomari u rrëzua përsëri në të njëjtin vend dhe ul në ujë. Megjithatë, tregtari nuk u mundua ta nxirrte Gomarin. Gomari bëri të ngrihej vetë, por... Oh, jo! Shpina ime! Çfarë po ndodh? Përse kam shpinën kaq të rëndë? Pa shiko! Tregtari ishte një njeri i zgjuar. Ai e dinte se Gomari do përpiqej ta mashtronte përsëri. Pra këtë herë, në vend që të ngarkonte krip në shpinën e Gomarit, ai e ngarkoi me pambuk. Sapo Gomari ul në ujë, pambuku thithi ujin dhe ngarkesa u bë shumë e rëndë. Mendoje se do ma hidhje sërish. Tani do të ecësh deri në treg dhe të kthesh në shtëpi me 8 tasot mbi shpinë. Oh, jo, pa shiko, sa të rënda që janë, o, kurizim. Gomari e kuptoj se uji nuk ishte të bënte as pak me magjinë. A i mbajti 8 thas të rënd të pambuku deri në treg dhe më pas u kthye në shtëpi. Dhe që nga ajo ditë, Gomari nuk guxoi të ulej më sërish në ujë.